Bëri namin me vjedhje në Tiranë e pëson keq skifteri. Komisariati i policisë numër 2 në vim të punës për goditjen e palishmërive në fushën e vjedhjes së pasurisë organizoi dhe finalizoi operacionin policor të koduar Monopati 2. Dokumentohen me prova ligjore 12 vjedhje të kryera në zona të ndryshme të Tiranës. Gjatë operacionit u arrestua shtetas si FD B në Thonjza 30 vjeç dhe u procedua në gjendje të lirë shtetasi AK 20 vjeç dhe JF 19 vjeç të tre banues në Tiranë. Shtetasi FD është kapur në flagrancë duke vjedhur një monopatin në rrugën Pelat Rexhepi dhe gjatë kontrollit fizik shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan sasi lëndësh narkotike kokainë. Nga hetimet e kryera dyshohet se ky shtetas është autori 11 vjedhjeve të monopatinave të kryera gjatë periudhës mars-maj 2024, ndërsa shtetasi AK dhe JF kanë përvetësuar monopatinat e vjedhura. Në vijim të veprimeve gjatë kontrollit të banesës së shtetasit FD, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale dy monopatina të vjedhura të dyshuara të vjedhura, materialet i kaluan prokurorisë.